se ju ndëgjova me vëmendje. Fal. Nëse ju prisni që ne si opozit të bëjmë zgjidhje për popullin, atëherë keni shumë gabim, domethënë mënyrën se si mçosen ju anë. Jo, ju keni gabim se ju jeni zgjedhur nga populli, doni me ofruar zgjidhje dhe ju. E dyta, mandat ka qeveria, e cila ka mbi 50%, 52% të votave dhe mbi 60 e sa deputet në kuvend dhe nuk mvaret as pak nga ne. Dhe ky debat i sot në fakt pikërisht për çështjen e cilën po flasim dhe në gjendjen në cilën jemi, me shumë dashamirësisht e dashme uftu për i vetë kryeministrit. Me ul gjithë bashkë, jo me u bona bashkë veç kur kemi rezolut për Serbinë, po kur kemi aspekte jetike për popullin e Kosovës, sepse nuk është marrë. Ai ka shumicën e votave, ka mandat, i është besu totalisht, kur majorancë më të madhe s'ka pas, dhe ka mundësi me naftu. Dhe asë njëherë, sa kujtoj, unë Partia Demokratike nuk i ka thonë jo zotit Kurti. Zotri Kasniqi ka shku në takime të shumë të adhe në qeverisin e kalume të zotit Kurti. Do me thonë, kur nuk ka një iniciativ nga vetë, ai që sfidohet dhe qeveria, mos pritni që opozita mund të bëjmë rekullira, nëse doni veç me dalë dhe me thyë dhe me bëjë çështje të njëjta çfarë ka bërë opozita dikur. Keq përdorime, gabime, abuzime që janë bërë dikur. Ekzistojnë organet e rendit që kemi pa, domethënë janë dërguar disa aktorë të Ministrisë së Bujqësisë nëse zgaboj vitin e kaluar, dhe janë aty në mbajtje derisa të shqyrtohen rastet secila veç e veç. Unë jam për secilin që ka bua abuzime, le të shkoj atje ku e ka vendin. Nuk kam asnjë problem me atë punë. Por përgjegjësia kërkohet nga qeveria. Dhe ne nuk po dojmë janëzon frymën qeverisë. Ne sot kemi kërku debat. Në fakt as kemi kërku, Lidha Demokratike ka kërku, ne ju kemi bashkangjit. Arsyeshmëria se u zhbor keq 20 vjet e ka marr votën dhe besimin mbi 52%. Dhe sot mandati është me vepru, jo me konstatu që një vjetë për çdo krizë që vjen, ose çka do që ndodhë nga jashtë apo brenda, se ju keni bërë kështu që 20 vjetë. A nuk ishte e mjaftushme për shambull? A nuk ishte e mjaftushme 200% rritja buxhetit për grurin? Ndëgjom. Unë bë para njave nga Ministria Bujqësisë. Unë më të për të kalumen, po nuk besoj. Po jo që atë flasim konkretisht. Jo, veç pak. Para njave u vendos 200% rritje e buxhetit për gjurë. Ati lëm të diskutojm vetëm të marrim edhe vetëm përfundoj se nuk jam e përfunduar. Po mund të themi jam mjaftueshëm me kulturën me ndëgju të gjithë, po e presim. Po vetëm zoti Dresh ai s'ka folur ende për shembull. Por besom këtu që ne mund të krekosemi gjithë natën për çka ka ndodhur, por përgjigje për krizën nuk mund gjejm aty. Përgjigje për krizën duhet gjejmë nga veprimet që duhet i marrë qeveria, sepse ka mandatin. Shikoj, kjo nuk është përgjigje. Ne duhet të përgjigjemi krizave që kemi. Sot e ke përfasusin e BE-s Borrellin e Tiranë ku thotë që ne tashmë jemi në krizë ekonomike, bile ai e krahason te rritjen e energjisë për shtëpinë e tij në Spanjë nga 50 euro thoshte në 500 euro nga faktura. Domethënë, kjo krizë nuk është e krijuar nga kjo qeverisë aktuale në Kosovë, nga Kosova, është krizë që është për faktin e keq që ndodhi një luftë e ashpër dhe invazioni rusë. Nëse kjo ju mjafton juve si argument dhe qytetarëve të Kosovës, unë hiç nuk e kam problem. Por qytetarët e Kosovës presin një përgjigje për sfidat që i kanë. Nëse krejt amplitudat e çmimeve në të gjitha sektorët, sidomos në këtu esencial, janë në rritje enorme dhe inflacioni normal, të e përcjell këtë rritje, atëherë ne duhet veprojmë më shpejt. Edhe me ligjin e pagave, më thonë, edhe me çështjet e tjera, që të paktën ta krijojmë një farë nivelizimi që mos të vërehet aq shumë. Këto asesi nuk janë situata të izolume.